Mirë më gjerës përshëndet për gjithë shikua, se nga unë ndi kap gjimë, se vini në transmitin dhe drejt për drejt në report të televizion, mirë se vini dhe më gjerës në sotëm, në emisionin shtupi ditës dhe ju, dherë në orë nëndë dhe më së bashku, edhe më gjerës në kësaj të e ndë. Do të kejë unë si që të njëme me titu e sorë të gazetave për sotë, do të shumë pak lëvizën që rëkullimin automjetëve, dhe me, me interes, sot, është një për të në orientuar se që farë do në gjithë ditës në lidhje me aktivitetet që do zhvillohen dhe segmentet që do të blokohen dhe mbi gjitha do të komunikojmë së bashko. Së pari, juroj të gjithëve, gjithë shqiptarve, pa tjetër veçanërishë qytetarve të Elbasanit, gëzuar ditën e verës. Mirë, njësë në basyrë në shtypit në numërë në kësajt e indi, me gazetën Panorama, në të ashtë nëmbrë 14 mars, për vitin 2024, shumë në zhvillimi kërësor nga zëtën panorama, raporti për tenderat, qeveria lidhi 1 miliard euro kontrata në vitin 2023. Analiza, vitin e shkuar, institucionet publike në vend në nëshkruan kontrata me vlerën totale të 111.7 miliard legve apo mbi 1 miliard euro. Agjensia e Prokurimit Publik në analizën vjetore të vitit 2023 nënvizon në se kjo shumë përkon me një numër prej 4.007 kontrata, ashtë të cilat kishin një fond limit për 125 miliard lekësh. Finalizimi garës për këto procedura ka bërë që fondi fituar ndaj ati limit të jetë sa 84.9%. Një shifër kjo dukë më e ullët në raport me vitet e tira, kur ka qënë bi 90%. Kongretisht, për vitin 2022, kjo shifër ishte 91.6%. Në fajshën 6 për mund të zoni më tepër, por ka një raport për tendera dhe thua se si qeveria lidhi 1 miliard euro kontrata në vitin 2023. Detajet të tira cila tendera bëhet fjal e dire tjerë mund të gjeni në fajshën 6 në brendusi. Emigrantët të votojnë me post, komisionet të depolitizohen, drafti i partijës socialiste për reformën zjedhore, socialistët gati për ndryshimin e ligjit zjedhore, flasin edhe ekspertët. E cimë si më tej, kalonit e këqështje që do të trajtojmë sot exeksisht si temë dite, edhe di e morëm diskutime, por sot dhe kemi edhe si temë dite. Konsultimet me spalve, pse ushty zyrtarizimi i paktit të dakortsuar për dë rama ka deklaruar nuk ka pazarë. Objekti i jetimit komisioneve endhe nuk ka marë zgjidhje. Ervin Saljani ka deklaruar marrëveshja me socialistët në ullë besu e shumërin dhe dëmton opozitën. Në foto shkërë minister Dirama dhe i moment nga mbledhja e konferensës kuretarve, cila ishte planifikuar edhe për ditën e dishme, por u shty nuk u zhvillua. Kompensimet, ndërtimet e legalizuara, lista me 1200 pronarët që marin paratë. Gazeta Prealpina, ekspozita, gruaja, jeta, liria, projekt i kuruar nga Emanuela Dyrmishe. Romani, Thika Pajak, i zia qelës, një libër ku flasin në burgosur. Dhe që shkruan është, ajo i që shkruan është Ermira Ymeraj, si e detajle, zonin në faqen 13. Nga visar zhiti mund le zonin, këmbët i jasharuan, kurse duart i athyen, masakrimi që i bën dom Lazar Shantos, martiri dhe kishës katolike, shqiptari i par i gjuhës Esperanto. Dhe së fundmi, opinionet e ditës. Dy janë shkrimi që pasurojnë fashen e par, sociologu Gzim Tushi si opinionin në titull pedofilia dhe liberalizimi i seksualitetit së mund të shkarkohen mbi fëmijetë dhe Anita Likmeta i shkruan java dhe pianoja ose ku është vendi i grave. Mirëm, ishte gjithë shkanga së në panorama në numërin e kësaj të ejnë dhe përdatën 14 mars. Përfundojmë të të përdiqme, me njërë zhvendosim e dhe kalojmë me gazetën tema. Në fotu vërësorët gazetës tema është Krye Ministri Kvitari Parti Socialiste Edi Rama, edhe zhvillin ka të bëjmë e këto negociatat, që, apo le temi të dakordësi që edhe nuk është lidhë në 100% mes pësës dhe limit. Por shojmë egzaksisht se si pasyruat në gazetën tema, Rama ju përgjigjet idiotve në thonjë, pra ja, Rama ju përgjigjet idiotve që e akuzojnë për marveshje me berishën. Kryeministri, ja si është e vërteta, e lezoni në faqet 4 dhe 5. Ishë ministri lësë i lësëis, Vangel Tavo e mërojt nga rama për efekti qarkut vlorë, ndërsa ludojt se do kandidojt për himarë në shkarkojt Raimonda Balilaj nga fjeri. Mëslim u rizi shpërthen dhe i rithemelimit, dhjaksa, revolucionarët u tërhoqën me turp dhe pranuan lëmoshën e ramës edhe Tritan Shehu kundur marveshës gaz bardit me partijin socialiste, prioritet për opozitën duhet të jetë lirimi i berishës. Polemika nga Sheqir Vukaj, si mund të ndërtohet patër, si mund të ndërohet patër Anton Harapi, bashkëpuntor aktiv i pushtuesve dhe antar i regjensës së kryuar nga pushtuesit nazistë Këtë historik të shëndrim mundë lezoni në fashet 10-11. Shojmë të tira zhvillime që pasurën nga zetën tema, kemi galuar në pjesën e Sibërën, në pjesën balore. Fitorja me madhe e betejës dy vjeqare e berishës, ullja në një të rrezë me Bledi Quqin. Bledi Quqin shkrejë grupit parlamentarët Partijisë Socialiste. Antena brunda familjes, mulli përgatit e raportin biehonën e marveshjes brunda foltores. 21.000 të rinë dollën nga tregu i punës në 2023 u zvëndësuan nga 27.000 pensionistë. Pa le temi si shifra, 21.000 të rinë dollën nga tregu i punës në vidin që lam pas dhe janë zvëndësuar nga 27.000 pensionistë, që do të për përndosht të gjithë vidit kaluar 27.000 persona, një 27 zetë persona ka ndalë në pension. Opinonet e ditës me robazë shkruan gazmen bardi si ymer dishnica në mukje. Shkrimi radhës vjen nga kreshnik Spahiu, 7 pikat e pazarit historik që Berisha i kërkoj ranës. Dhe nga frok qupi mund të ledzoni, a i që rinë në balkon, shikon ëndrën e ti. Mirë, të ishën gjitha zhvillimet, gjithë shka dhe për gazetën tema, kalojmë me gazetën dita në këto momente. Dita është e radhës, zhvillim kërësor e egzeksish për ka të bëjmë e këtë marveshja, po negociatat, Letemi në në aspektin më të madhë Rama Berisha, në një aspekt tjetër mund të në negociatat pësë rithem e limi, mirë po shojme egzeksisht si pasirojt në gazetën dita. Pra paskenat e marveshje së re Rama Berisha lëreni të ngordë, kjo është vëllimi kërësor në gazetën ditë, pra lëreni të ngordë, ndërsa zyrtarisht flitet për dy komisione parlamentare, pjesë e pazarit janë lejet strategjike në bregdet dhe preke reformës në drejtësi, specifikisht spaku në fashe 2 dhe 3. Pra thuët se e pazarit janë lejet strategjike në bregdet dhe preke reformës në drejtësi, specifikisht spaku Vjojmë më tej e rënd mbesa e Uran Butkus denoncon për ngacmim seksual Gjergj Zaharin. Isha vetëm 35 vjeç, është sapo divorcuar, befasuese akuzohet se rahu Lekaj Zogun pas shërit me vajzën kush është ish drejtori arsimor dhe një postim i Alda Butka Aliçkës që dje ka bërë bujë. Rubrika e renga zë skanoni barkodin, video dhe audio, ku nga rezët e shuajnë armik dhe hero, ky varë në mes të Budapestit është i një shqiptarje. Fatos Nano, Recep Mejdani, shiku dhe të pathonat socialiste të një grushti shteti, nga asim bedali, amnistimit e një krimineli politik dhe dëmë që i ka prur kjo silje e ullët i jetës së popullit, analiza e një për njëjarjeve më të rëndat historisë së 30 viteve të fundit. Mos më shaj lumin e fshatit tim se më kesharë në nëntime, letra qyteti im, qyteti jon, skrapari im, skrapari yn, pot e po shkretohet. Dhe disa zhvillimet thire që i gjeni në brëndësi, i marim me radh, Recep Qosja është Kosovar, por edhe lab, kushe ka zili, letë, dita e verës, Elbasana, si dhe mesajë e 14 marsit, rubrika shëndetit, 4 pyetje parës se të mërë një ilacet. Përfundojme dhe me gazetën dita. Me njërë kalojnë këto më edhim një sy, por pa tjetër me gjitha zhvillimet që kanë faqën e parë gazetës shqiptare. Zhvillimi kërësore edhe në këtë të përdiqme, thua e se në gjitha të përdiqme dhjithën e sotme, në fakt ka të bëj që është në ne negociatave, zhvillimet, reagimet e dhjithës djeshme për izë që reagoj edhe kërë ministri. Gjitha këto në duke që pak më vonë të i diskutim si tem dite për të marri mendimin të uaj. Gazmen ka deklaruar vetëm dialog me socialistët Rama, ka thënë nuk ka pazar me nëngratën. Ngesë marveshje në parlament, kreu i grupit partis demokratike, po gjejmë dë akordësi, nuk mund të bëhem i lavirës, Ervin Saljani del kundur marveshjes me partin socialiste, ulbës u ëshmërin dhe dëmton perceptimin e opozitës tek demokratët. Për të shëshëruar këtë zhvillim dy foto, janë foto ilustruese Gazmen Bardi dhe Edi Rama, Kalën e kë opinionet e ditës, reforma zgjedhore, nevoja e zhbërje së 2008 dhe këthimit pas, shkruan Benandoni. Nga Lutfi Dervishi, kene mundës i të letëzoni, pushon nipi punon gjyshi. 802 të hektarë u hoqën nga parku komtar, voa pra zërja Amerikës, Shqipëria nuk i përgjigjet UNESCO-s për Shqiprinë. Zëri Amerikës, kritikat pa përgjigje, raporti palës shqiptare nuk përmend zhvillimet në gjykatën kushtetuese. E si mëtej, me tira zhvillime politike, deklarata veljej ke qardi që kundërshtarët shtarë tanë janë katë andisur në vetëm një dritare. Berisha, e dirama e ka të qartë përfundimisht se të ardhme nuk ka. Kretari opozitës, rama e ka të qartë se pushtetit ti do të marë fundë. Me dhe një sy dhe disa zhvillimeve tira nga aktualiteti, arestimi ma shtro italianët duke u vjedhur 4.7 milion euro e ekstradojt nga Dubaj 28 vjeqari shqiptarë. Tiran zbulohet qëndra e masajeve për prostitucion, përfundojnë në pranga 31 vjeqarja dhe 2 të tjerë. Atentati në Shkodrë, autorët zbrazën 4 karikator dhe 106 plumba në efektivin Gjergj ndër shtichaj dhe kunatin e ti, e së fundi dokumentet kadastra legalizimet emrat e rinjtë pronarve për tiranën dhe rethet. Nga Gazeta Shqiptare do të shvendosemi në Telegraf. Gazeta Telegraf është e radhës, Tenderat gjatë vitit 2023 janë lidhur 1 miliard euro kontrata. Ky është një zhvillim që pasur nga zyrtën Telegraf, pam fakt nga zyrtën Panorama në hyrjet të programit dhe fokusohemi më konkretisht si pasqyrohet edhe në këtë të përditshme. Pra edhe një herë tendera gjat vitit 2023 janë lidhur 1 miliard euro kontrata. Në vitin 2023 u zhvilluan mbi 5000 tendera ku njëmi për tyre janë anulluar dhe për 800 për tyre pati ankesa. Nga janari, dheri në djetorë të vitit 2023, vërehet se numëri më të madhë procedurave të shpalura e zën procedurat për prokurimin e maldrave me 2785 tendera ose 53%, duke dhjuar me procedurat për shërbimet 1528 ose 29%, dhe të punve publike me 937 procedura ose 18% e totalit. Kryeministri Rama, komisionet e dimore si pas kushtetutës, nëse s'ka konsensus për reformën zjedhore, votimet do të kryen me ligjin e vjetër. Denoncimi sindikatës, krej i postës shqiptare, abuzon me kodin e punës dhe bën pazar me dirësën e punojnësve gati protestat. Komisionit Parlamentare, kryetari Grupit Partisë Demokratike uh, Bardhi, nuk kemi jenë dhe me Partinë Socialiste, por dhe si në parim, vijojnë diskutimet. Fletë profesor doktor Vangel Kici, Qeveritarët të mos ngopen me lugën bosh në shpirak dhe bulqiz, mendime dhe lajmet të te fryra për naftën në shpirak dhe hidrogenin në bulqiz, se gjoja mund të ndryshojnë edhe botën, janë të parë sëtuara. Prania hidrogenit në minirën e kromit ishte përse aktuar vite më parë nga specialistët shqiptarë, por as pak me këto përmasa. KQZ, pra Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve, identifikimi elektronik dështoj në 12% të qëndrave të votimit. Një proces që i kushtoj taksa paguesve miliona euro dhe i gjësynon të të shmang disa problematikat për sëritura në proceset zjedore në Shqipëri, si që ishte votimi familjar dhe në disa qëndra nuk funksionoi për shkak të mos lidhjes me valët dhe mungesës e operatorve. Në 581 qëndra votimi, nga rreth 5200 që janë gjithsej, pa e identifikimit elektronik të votuizve nuk funksionuan. Sociale, pas skandalit me fondet e bashkimit e Europian, Ministri e Bujësis talet me fermeret u jep nga 5 dhe në 9 gram naft për 1 m4 tok të mbjellë. Pra dhe njërës si që pasurët në këtë përdiqme, për një meter katror tok të mbjell, fermerët marrin 5 dhe në 9 gram naft. Si u mashtrua me tregun e punës mes vendeve të Open Balkan. Sot dita e verës, flasin Luan Zhegu, Bashkima Libali, Paro Ziflaj dhe Vitore Stefan. Kjo fest nuk ka kuptim pa lullet, këngët dhe balokumet, ndaj letje shërbej harmonisë shqiptarve pa dalime e bindje politike. Speciale ilmi qëzimi, 80 vjetori Brigadës Shtatë Sulmuese kujtesë për gjakun e dëshmorëve që rezeton dritë mbi kombin. Mozaik të aktualitet, 21.000 të rinjë u zëvëndësuan nga 27.000 pensionistë në vidin 2023 parashikimit dhe profesorën në qëllarit për lekun dhe zhvërsimin e euros. Vendimi kriot një registrë për gjitha institucionet, kod unik për banesat, bizneset dhe të gjitha ndërtesat. Mjekësim, ushime dhe shëndetshme për pacientët me dializ, si dhe normalizoni tensionin, diabetin dhe gastritin në stomak. Nga Frank Shkreli, ishë dritori vojës për Eurozin, mund të ledzoni Ded Gjon Ujka, heroj i lahutës atë Gjergj Fishtës. Dekalog me ditën e verës, shkruan profesor doktor Sëzan Gori. Mirë përfunduam edhe gjithë morin e zhvillimeve në gazetën në Telegraf, më do është të përdiqmja që në faqin e parë ka më shumë materiale, i pam gjitha me vëmëndje pa tjetër, si shbëm edhe me, me të përdiqme dhe tjera, dheri më da që kam rritur në redaksi. Dhe së fund, mi shvendosemi në Panorama Sport, për gjithër dhe për të marrë zhvillimet sportive të ditës. Drejtori i partizanit, titullit dhe tyrim nuk lejohet gabimi. Arber Abilaliej, eliminimin në kup ishte goditje e rëndë, me grup të plot nuk kemi rival. Mikulic, prova e radhës, klubin nuk po gjenë qëndër mbrojdo si në duhur përgjë. Sërmës i Shqiptarë, që dija me huazimin Armando Broja luan 4 milion pound. Mirë vjojmë me futbolinë në vend më pasme të në arenën europiane. Prak derbi, Gati, Najdovski, Gjafa, presioni mbi tiranën. Dinamo është më komode. Shkodranët, Trimungesa, Vlaznia, Ndryshon, kunder Kuksit. legjonarët i Smajli Humbet Kombëtare Sadiku bënd do pjetë pra bëndy gollësh në Indi. Skandal me të rindë zbardhen pra paskenat, dyshime për abuzime me fondet, qindrë ndeshje nuk luhen dhe disiplina jep fitore në të Volleyball femra, lëvizje të këtirana, shefja Debora Keqi, japë e lërguam trenerin Kjellar dhe zhvillimin nga futbol i Europian, pa tjetër me shumë interes, sepse më brëmë shumë bilur faza një tetave të Champions League, kompeticion të Europian më të rëndësishëm për klube, jenë mësuar të të ekipe të qerek finaliste. Inter je bënë dramë në Madrid, Atletico e dijek tek ek penaltit. Pra, Atletico Madrid ka eliminuar ka nëzirë jashtë Champions League-ës Interin kërësuesin e seri sa. I në zagi qanë rastet, shpërdoruam shumë njëmbëdhjet me dërshat janë qështje fati. Atletico Madrid Inter 2-1 u shkua në shtes dhe tek penalti, tek penalti të fituan 3-2 dhe u kualifikuan më tej. Borussia Dortmundit pësë vëjntoven 2-0, kalojnë dhe Gjermanët dhe me stetë më të nireve, Champions League nuk është asë një ekip italian. Milan ishtë eliminuar që në grupe dhe në njëtë të të janë eliminuar me radh të Napoli dhe të Djali, Milan i sot për të thyrë një tabu në Ligën e Europës, Milan i vreka zbritur në Europa League. Rinovimi, miliona dhe një i rinë stol, Vlahovic i vë kushte juves. Barcelona, pasuës i kësavit, deko takim me Van Bronckhorst. Gjermani, 200 milion euro në merkato, Bayern i heqë 7 senatorë. Mirë, me shvëllim nga futbol Europian, përfunduar nga zedën panorama sport dhe gjithë pasur në shtypit për ditën e sotme, nëmër në kësaj të ejnë të je datën 14 mars të vitit 2024.